Krimi disor dhe neglijens totale strukturave qeverisëse ka cilësuar gjendje në plajën e Durësit, koordinatori për mjedisin dhe turizmi në Partinë Demokratike e Marbër Maltezi, i cili akuzoi strukturat shtetërore se nuk po punojnë për ta stabilizuar situatën, duke vënë para drejtësisë autorët. Maltezi tha se duhet të ishte shpallur emergjenca kombëtare dhe qytetarët të njihshin me rrezën dhe shkallën e ndotjes. Shteti është ngjum kur është fjala për mjedisin, për shëndetin, për sigurinë, për turizmin. Por ma është goxha aktiv kur është puna për tendera dhe vjedhjet, shëndetësi, në mbrojtje, në energji. Po pse nuk shpallet emergjenca civile? Kjo sepse edhe pas një jave nga krimi ekologjik, për fat keq, qeveria ende nuk di të thotë asgjë. Maltezi drejtoi 11 pyetje qeverisë në lidhje me mënyrën e riabilitimit të zonës dhe dëmshpërblimin e peshkatarëve të dëmtuar nga ndotja. Pse nuk zbatohet ligji për mbrojtjen e mjedisit detar dhe ligji për emergjencat civile? A ekzistojnë në këtë vend institucione të tilla si Agjencia Bregdetit, Kapiteneria Portit, Roja Bregdetare, Inspektorati Mjedisor, Agjencia Kombëtare Ushqimit? Pse paguajmë mira paga për punonjës dhe institucione që kur na duhen këto që e kanë në gjumë? Gjatë inspektimit të zonës së ndotur nga hidrokarburet në plazhin e Durësit, koordinatori për mjedisin dhe turizmin në Partinë Demokratike shoqëroi nga krerët të degës lokale.